që me çlirimin e vendit filloi të ndërrojë faqe e Shqipërisë. Mbi të fryn era të reja, era të reformave të mëdha që do të lulëzonin vendin dhe do ta çonin popullin në sferat më të larta sociale, ekonomike e kulturore. Që nga ajo kohë, një revolucion i thellë është kryer edhe në fshatin ton, duke ngushtuar në mënyrë të ndjeshme dallimet fshat-qytet. Në këtë proces transformimi, një rol të mëtejshëm do të luajë edhe tuvëzimi i paktive të oborreve kooperativiste. Ditët e qershorit ishin ngarkuara me punë në kooperativat bujqësore të Fush Milotit dhe Fush Krujës. Ne shkuam atje për tuvëzimin e baktive dhe ata na pritën ngrohtë, por dëshira e gjithëve ishte të na çonin spari në fushat me grur. Atje ishte bërë një zhgëzimi për prodhimin e bollshëm me shqetësimin për të mos humbur asnjë kokër gruri. Atje ishin mbledhur të gjithë. Në lëm gjetëm edhe kooperativistin Hasan Lamaj dhe deshëm të dim mendimin e tij dhe të shokëve të vet për tuvëzimin. Kemi besim partin, për ne, çdo thirrje që na ka bë, kemi fitu. Si për shembull në luftë, edhe fitum. Edhe në kolektivizimin kemi dalë shumë mirë. Edhe në tuvëzimin do të dalim shumë mirë. Prandaj, na rroj partia me shokun e në verë në kry. Me tuvëzimin lirohen shumë krapune, mbrohet prona socialiste, forcohet psikologjia e kolektivizmit, fëmijët edukohen më mirë dhe blegtoria mbashtrohet në mënyrë shkencore. Këto të mira i ndjen të gjithë kooperativistët dhe ndihmuan me të gjitha forcat për përgatitjet e fundit. Një punë e madhe përgatitore. U bën analizat e lopëve të çdo antari, klasifikimi, bonetimi. Në të dy kooperativat dominonin kryqëzimet racave laramane dhe xhers, por kishte edhe lopë bastarde. Tuvëzimi shpejt do të krijojë kushtet plota të seleksionimit dhe të përmirësimit racor. Si në fest të mëdhenjët e vegjël, i quan lopët në shtëpinë e madhe, siç i quanin ata stallat moderne. Gratë, fëmijët, të rinjt, shtëpijaket të mëshuarit, secili në mënyrën e vet, na shprehen mendimet më pozitive për tuvëzimin e baktive. Nga lopët tona personale, kina pas shumë dame në bujësi. Nga tuvëzimi duhet kemi shumë të mira, sepse lopët majën më të shnetshme, më të kujdesshme. Tuvëzimi i lopëve do të jetë shumë i mirë, se edhe ne gratë do kemi kohë më shumë, në punë do shkojmë më herët. Fëmijët do i çojmë në çerdhe, në kopshte, do të rriten më të begatshëm, shtëpitë do të imajmë më pastër dhe pastërtia do të jetë më e madhe. Për aksionin e madh të tuvëzimit, si në të gjithë vendin, edhe në Fush Milot e Fush Kruj, një ndihmë të madhe po jep klasa punëtore. Më mirë na foli për këtë drejtori i ndërmarrjes të ndërtimeve industriale të Laçit, Aziz Lleshi. Kolektivi të punonjës të nënë i Laçit i është ngarkuar ndërtimi i 35 copë stallave, të cilat do ndërtohen në 4 kooperativa bujqësore të tipit lartë.
në Fush Kruj, Borizane, Laq dhe Fush Milot. Shteti për këto ka investuar 4.700.000 lek. Vështirësitë dhe pengesat që i dalin kolektivit ton punonjës, po ka përcehen në sajt e punës politike ideologjike të organizatës bazë partisë, me masat punonjëse, të cilat po i kuptojnë gjithnjë më mirë detyrat për zbatuar në jetë vendimet e partisë, plenjumet e Komitetit Qendror, ashtu si gjithnjë dhe në këtë ndërtim të këtyre stallave po tregojnë gatishmëri të plotë dhe po arrin rezultate të mira dhe angazhohemi që detyrat do t'i plotësojmë para afatit të caktuar. Stallat po ndërtohen sipas të gjitha kërkesave që plotësojnë kushtet e një mbashtrimi shkencor. Pranë stallave ndërtohen edhe gropat e silazhit me gjatësi 50 metra. Ato nuk ndërtohen më nën tokë, por në sipërfaqe, me stativa e pllakat parafabrikuara. Tuvëzimi nuk ishte një gjë e re për kooperativistët. Sigurisht, tuvëzimi i lopëve ishte një aksion më i vështirë, se kërkonte investimet mëdha për stallat, masa të forta për sigurimin e bazës ushqimore, përgatitjen e specialistëve e tjerë. Por ai u krye pasi ekzistonte edhe këtu një përvojë shumë e mirë e tuvëzimit të deleve dhe të dhive që u krye disa vjet më parë. Ndërgjegja e lartë e barinjve, djemë të rinj, që e dashuronin punën, mbikëqyrje kujdesshme e kuadrove për mbarësinë e tufave, ka bërë që tuvëzimi i baktive të imta të ecë me sukses edhe këtu në sektorin e Malmilotit. Brigaderi i tufave timta Martin Gega na tha: Ka 3 vjet që ka fillu tuvëzimi i baktive timta. Kjo ne na ka mësu shumë në radhë parë se çrzim në sasi të konsiderueshme malin, njëkohësisht gjatë dimnit ne kena marrë masa duke siguruar bazën ushqimore, duke pre dushk dhe sasi koncentrate. Nga kjo tufë që kena na këtu, kena marrë 90% në lindje. Njëkohësisht 84 kg qumësht për dhij. Fshatarët janë shumë të kënaqë. Dhe mali që kena na ka mundësi që të mbaj 2 e 3 fishin e këtine dhive që kena na set. Për tuvëzimin e baktive timta dhe të lopëve, kryetari i kooperativës së Fush Milotit, Liman Rushi, na tha: Para 3 vjetësh hasëm disa paragjykime nga disa kooperativistë për kujdesin që duhet tregu nga barit për baktitë e tufëzuara. Këta bari i trajtuan mjaft të mirë si edhe të kooperativës. Pati edhe ndonjë paragjykim që baktitë e tufëzuara ti mbajnë me shenjë, por me punën e partisë dhe tonën arritën që vetë këta kooperativistë t'i majnë të kolektivizuara dhe pa shenjë. Tuvëzimi i baktive timta që tani ka menjanuar mjaft dëmin që i vinte ekonomisë. Është forcuar shumë ndjenja e kolektivitetit, po sigurohet baza ushqimore nga vetë ekonomia. Punë e madhe është bërë nga partia për tuvëzimin e lopëve.
ku ekonomia jonë do të tufzoj rreth 730 lopë. Stallat janë gati. Edhe kooperativistët janë gatshëm për t'i tufzuar. Deri më sot kemi tufzuar rreth 100 krerë. Vetëm silazhet janë trepishuar që këtë vit. Çdo familje ka marrë përsipër të sigurojë 1 kuintal barë për lopët e tufzuara. Si pas kërkesave të mbashtrimit shkencor, punojësit e stallave të lopëve të tufzuara kujdesen si për ushqimin e bollshëm dhe me orar, ashtu dhe për pastërtinë e ambientit e të çdo lope në veçanti. Ashtu si që ishin ndërtuar stallat në bazë fshati e sektori, ashtu dhe pikat e shitjes së qumshtit ishin ngritur në çdo fshat e sektor, sa më afër shtëpijave të kooperativistëve. Sipas të gjitha rregullave higjienike, qumshti transportohej në bidone hermetik e shitej në shishe e enë të pastra. Më mirë se kushdo, të mirat që solli tufzimi në fshatin e tyre i ndjenin fëmijët. Për këtë, mësuesja Nadire Caka na tha: Tufzimi baktive zgjidh një problem të madh edhe për shkollën. Më parë nxënësit tanë një pjesë të mirë të kohës së lirë e kalonin duke kullotur baktitë e tyre personale, bile nga një herë dëmtonin pronën e kooperativës. Gjë që bie kjo në kundërshtim me gjitha format e edukimit që përdorim ne në shkollë. Kohët e fundit shikohet përmirësim i madh edhe për sa i përket kalueshmërisë dhe cilësisë së përvetësimit të njohurive të nxënësve. Edhe pushimet e verës nxënësit tanë do t'i kalojnë në mënyrë të organizuar, të kulturuar e aktive, duke afirmuar më tej figurën e tyre dhe të shuhen në çdo kohë nga një edukatë shëndosh socialiste. Stalla moderne ne pam në fush Milot, në fush Kruj, në Gore, në Larushk, në Qyrek. Dhjetra e qindra stalla të tilla në të gjithë vendin presin tufat e reja të lopëve që do të tufzohen gjerë më 30 shtator të këtij viti. Me tufzimin, transformimi i fshatit ton socialist do të bëjë një hap të ri përpara, dhe jeta e kooperativistit do të bëhet më e bukur, më e pasur, më e kulturuar.